Ligji për sponsorizimin e sportit e në veçanti rregulloria për përcaktimin e kritereve dhe procedurave për vërtetimin e sponsorizimit në sport i ka bërë bashkë një debat përfaqësuesit e komunës së Ferizajt, drejtuesit e Komitetit Olimpik të Kosovës, bizneset dhe sportistët. Ta të fundit kanë marrë informacione nga dora e parë se çka parashet kjo rregullore dhe cilat janë përfitimet e sportistëve, klubeve dhe federatave sportive. Fillimisht kreu i Komitetit Olimpik të Kosovës Besim Hasani ka vënë në dukje se ligji për sponsorizim sillon çta lidh me fuqishëm biznesin me sportin. Sipas tij, ligji u ka dhënë të drejtë bizneseve që 30% nga tatimin e fitim ta ndajnë për sponsorizimin e sportit. Madje ka shtuar se në këtë rast interesi është i përbashkët dhe se rregulloria në fjalë i eliminon keqpërdorimet e mundshme. Sot do të bashkëbisedojmë për ligjin për sponsorime si një mundësi e shkëlqyer që komuniteti biznesit lidhet më shumë, por është hera e parë që komuniteti biznesit mundet me ndihmu komunitetin e sportit dhe ato t'i kthehen. Para deri tash, askuj si kanë kthyje, unë e di që si kanë bërë ata dhe për t'ju kthyje, mirë po është një moment i shkëlqyeshëm. Pas miratimit e ligjit për sponsorimin nga delegatët një vendim, po thuj se unanim, që nga tatimin fitim, kur do t'i paguhen ATK-s, administratës tatimore, ju ka lënë drejta që për sport vetë vendos komuniteti biznesi deri në masën 30% t'i ndaj për ta, është një mundësi që duhet të shfrytëzojmë. Do thot, ne jemi këtu jo vetëm ta promovojmë tash këtë ligjin për sponsorime dhe rregulloren për kase cila është nxjerrur një rregullore që eliminon të gjitha spekulimet apo dyshimet, dilemat që i kanë pas të gjithë njerëzit që nuk kanë qenë favor të këtij ligji nëpër periudha të caktuara, sepse ligji për sponsorime kuptohemi ka vite të tëra që është përfolur, por asnjëherë nuk është miratuar nga parlamenti, pikrisht se kanë menduar që do të ketë keqpërdorime. Komisioni që ka punuar, e ku ka qenë edhe përfaqësuesi i Komitetit Olimpik, së bashku me aktere tjerë, e kanë nxjerrë një rregullore që do të thoja, ndoshta është e pamundur me eliminu çdo gjë, por e kanë minimizu në maksimum mundësinë që të keqpërdoret mjetet e destinuara nga biznesi në komunitetin e sportit. Ligjin për sponsorizimin e sportit e kanë vlerësuar edhe drejtuesit e pushtetit të Ferizajt, të cilët me këtë rast kanë thënë se me këtë ligj edhe më shumë do të fuqizohen klubet sportive, ndërsa efektet do të jenë edhe në masovizimin e sportit. Sigurisht që sot do debatohen temat që janë shumë në interes të gjithë sportistëve dhe dëshamirëve të sportit, siç është zhvillimi i sportit në përgjithësi. Dhe ajo më rëndësishmja, do të kisha thonë, është që për parë që po diskutohet në këtë nivel, është edhe fillimi i implementimit të ligjit për sponsorizim, i cili tashmë ka kalu fazat ligjore dhe jemi në këtë fazë të informimit dhe debatimit lidhur me implementimin e këtij ligji, i cili ka qenë i shumë pritur, shumë i nevojshëm dhe i domosdoshëm për gjithë qytetarët dhe sportet dhe sfera tjera si qenë kultura, rinia dhe aktivitet e tjera. Regulon marveshjet e sponsorizimit, po ashtu edhe format e sponsorizimit dhe lojet e sponsorizimit si që të cekën edhe nga presidenti. Une e besoj që tashmë janë gjitha të kjarta, duke pasur parasysh që komuna e Ferizajt është një qytet mjaft i zhvilluar ekonomikisht dhe jemi ndër komunat që kontribojmë mjaft mirë në buxhetin e Republikës së Kosovës, pra ndaj unë shpresoj që në të ardhmen do të shprehin gatishmërinë dhe bizneset e komunës së Ferizajt që t'i përkrojnë klube sportive, sepse kjo njëkohësisht krijon lehtësira të dy anshme, krijon lehtësira po ashtu edhe për bizneset, të cilët e kanë mundësin po ashtu që tatimin e fitim si që të cekë për 30% e kanë mundësinë t'u afrojnë klubeve apo sportesve. Pjesa tjetër e debatit ka kaluar në formë të pyetjeve dhe përgjigjeve. Me këtë rast janë shtruar shumë aspekte me interes që nga përfshirja e persona me aftësi të kufizuara në organizime sportive, rolin e ATK-s në zbatimin e këtij ligji, limitet e sponsorizimit e deri tek interesimi, sepse ministria nuk e ka debatuar këtë ligj para miratimit të tij. Ne si qytet kemi klube të regjistruara, kemi vendin tonë, por nuk kemi të kyçur në federatë, nuk kemi të kyçur as në komitetin cimitet për pacat. Andaj kam dy pyetje.
Në kuvendin tonë, si në nëmonë qdo 4 vjetë, 100 persona me në vëzërëqan të ekim komitetin tonë. Kësoj përket këti kësoj regulore, ku konë mirë, me orë para se të aprovohet kuvendin e Kosovës, jo, po ata sponsorusit, Ministria e Sportit, ka që ndosht me qenë këtu para se më aprovu. Se kjo është veç vojë, na mujmë me fojnë edhe me qëtë rrasa për e hamë, se ndryshime më në kohë se këtë ligjë o aprovu. O kryu të e kryma, shpun e kryma kjo. Këtu për opinion. Edhe kjo, shkon është ma me nëndësi, shka përdu me thonë në tashtë. Një gjohë duhet me pas të jarë, këmë përfoni për kohë sportit edhe për sportist. Sponzori kryesor për sportit, për organizatat sportive, edhe për shëqatat e ndryshme, që s'po mujë me bada dhimin qka janë shëqatat, qka janë organizatat sportive, është komuna gjithësisht Ministria e Sportit. Duhet të keni edhe një krasur të administratë të dimurë, për arsye se nuk mund të jetë, nuk mund të jetë bendë, dhe se nuk e mene një krasur të administratë të dimurë kësorës. Për arsye se, kreditimi biznesë vërë gjithë mund të administratë të dimurë. Administratë të dimurë duhet dhe në një qëndërën, dhe ta ketë formularin ku duhet pagrut pjesa e tatimit për sponsorin, duhet ketë një rubrike dhe shanka, ku në mina me kontaktet dhe kjo mungan. Të gjitha këtyre adresimeve përgjigje u ka dhënë kryetari i Komitetit Olimpik Besim Hasani, duke shpjeguar se nga ky lojë sporti kosovar brenda një viti përfiton hiç më pak se 24 milion euro. ATK-ja nuk është vendimarrëse. Vendimarrëse është qeveria, pastaj parlamenti i Kosovës dhe kjo i ka kalu këto instanca. Është çështje tash. Ndoshta nëse ekziston dikon ndonjë diskrepancë mes ligjit për tatimin për korporatat që ka ekzistuar edhe më herët dhe ligjit për sponsorime, kjo të tejkalohet dhe kjo është në procedura. Por, këj leç ka kalu në për parlament, ATK-ja veç do të me zbatu. Do të me zbatu. Edhe ATK-ja ka marrë pjesë në gjitha këto faza. Kështu që është, do me thonë, është çështje ditës kur do të ndigjoni se veç kanë fillu, kur do të ndigjoni se janë miratu kontratat e para. A ka limit? Nuk ka limit. Do të thotë, Majlinda Kelmendin, ndoshta mundet me marrë sa krejt sportista tjetë, ndoshta. Kërkurësën janë dalën, sponsorit me i thonë, mësë jepë ma Majlindës, po jepë Herolin Nishecit. Kështë qashtje krejt e biznesit që është donë me u përcaktu. Ky debat hynë në vazhdim të debateve që ky komitet po i zhvillon në përkomunat e Kosovës.